Do të ndihkim në këto omente, një material për Namika Jazin, një nga regjizor dhe kinasat më të mirë shqiptari, cili pa tete ka një kontribut shumë të vyer për ato që, si që thashtin në nisjet të emisionit, kanë kryuar fillimisht një boshkëllok për regjimin komunist në pamje filmike, por projektet e ti duket se po edhin dritë. Në ndihkim materialin dhe pas pak një biset. kanë kaluar plot 50 vite nga revolta e burgu të Spacit, e cila nisi me 1973 dhe zgjati vetëm 2 dit. Namika Jazi, regjizori i njohur, do të rikthej pas historinë atëhershme me një film, dedikuar gjithë njarjeve që ndodhe në ato vite. Ideja e këti projekti daton rrëth 5 vite më parë, Namiku si regjizori këti projekti ka punuar dhe tashmë kanë arritur në fazën më të bukur dhe përfundimtare realizimin e filmit artistik që do të bëhet për burgun e spachit. Amaneti, filmi italo-shqiptar portreti pambaruar, Gifoni Shqipëria Film Festival, janë disa nga projektet kinematografike në nëthekje e në regjizorit Ajazi, i cili është kujdesur që gjithmonë të nëzjerë në pa vlerat dhe traditat e Shqipëris. Sonte, në vizioni i pasdites, regjizori mirë njohur Namika Ajazi do të ndaj me ne detaje nga filmi i Burgu të Spachit, nga bashkëpunimi me emrat e njohur e deri tek momenti që pritet të përfundoj. Mirë vini, shumë kënesi të kemi në vizionin e pasdites. ditës. Mirë se vini. Në, në, në gjukimin tim është një nga shumëllëtyrat më të rrërë, duhet thënë Burgu i Ispaci, po si ka lindur kjo idea për të kryuar një film që nuk e dinë se do tjetë edhe në trajton e një dokumentari? Kjo, absolutisht bëhet fjalë për një film fiction, një film të luetur Unë Po të thuaj se kam mequr dorë nga dokumentari, bëjnë në gjë për të plotësuar atë uh, që ka qenë situash baza ime nga mm -hmm. cilët unë kam njësu karierën në, në kinemadë, kanë qenë teleportajët, dokumentarët, përshkuar përse dhe dy filmat artistikë që fatë mirësisht patë një sukses të dukshëm. Ky do tjetë një film i mirë field artistikë, uh, në bazë të gjithë të kujtimeve dhe të gjithë asa historie të jashtë zakonshme që ata njerës të jashtë zakonshme, e meritojnë me plot fjallën t'i i quajmë kështu, në kulmin e terrorit komunistë pra vitin e largë 73, patën guzimin të ngrien kundër diktaturës brënda telave me gjëmba dhe të mbajnë për 4 dit kampin, sepse nuk ishte burg, ishte kampune i detyruar, të mbajnë dhe nën kontrolën e tyre duke ngritur edhe flamurin pa yullë komunistë. Uh, fatkesish kanë galuar shumë vite, një pjesë e madhe të tyre sot nuk janë, kanë gjelur pak. Unë uh, kam qenë, si thua gjenerat dhe fundit që pata fatkesin, por nga një anë dhe fatmirësin tisha me një pjesë atyre njerëzve të cilët uh, ishin kolos të qëndrimit uh, në burgjet komuniste, sepse duhet themë dhe duhet pojë një gjë që jo vëtë mune kam thënë, Burgu është radiografia më e mirë që mund i bëhet një karakteri, që brënda asaj shtypje shumë planë që ishte, ishte ajo që ti mund të akalojë me sukses ose mund të ngeleshe. Kështu që për t'i bërë omajsh të gjithë kategorisë të dënuarve, të atyre që vuajten, po jo vëdën brënda telave, po jo edhe familjarë që ishin jashtë, kisha një ide të ka hershme të cilën ja propozova mikut ish bashkëvojtës e tim Visar Zhiti, po edhe dhe shkëmtarit i cili ka disa romane, Por ndërko, kisha konsultuar me Bedrit Shogun, një nga të mm -hmm. paktët e mbjetuar ende, i cili ka dhe ai libra dhe kujtime të vyrë të shkruar ambi revoltën e spachit, dhe vendosëm të bëjmë një skenar. Skenari është mbyllur, është ripunuar nga skript doktor të huaj, për të ngritur një nivel parësine do në duhet një finansim i konsiderushën për këtë loj filmin, dhe që është ka skena masive, ka efekte specialit i ashtë zakonshme, dhe për më tepër, që do tjetë dhe veçan, do tjetë dhe pranija në bi 250 figurantve në setin e gjërimit, që do tjetë gjithë trupat dënuarve të tërshëm. Nuk është e letë, porre kemi marrë me optimizëm, kemi gjetur fatmirësisht një mbështetje nga, nga qeveria, ka qenë folur ka herë për një projekt për ta a. këthyër Burgun e Spacit në një muzet, muzet kujtesës, me sa dugët kjo pun ka marrë udhë, kemi bërë disa takime të rëndësishme me Ministren e Kulturës Zonjë, zonjën Margeriti, por edhe me Kryeministrin e Dirama, e cili specifikisht në këtë në gjarë, dhe më thëna ka dhënë në bështetin e ti, qeveria do të ndërtoj këtë ish kamp muzet kujtesës dhe ne do të apërdorim për një skenografi për të gjiruar brënda saj. Dhe shpresojmë që ti jemi në set brënda gjashmëjorit partë të 2024. Kështu që jemi në këtë fazë, pra është? Jemi në fazën pregaditore. Brenda e gjasht muajve, me që do të filloj edhe o, puna, dhe sa, sa kohë mund të kërkoj një, një projekt i tjilë? Duke pasur prasur që ne kemi mbyllur gjithë pjesën e skenarit, o, e, kemi një bashkë prodhim dhe dashi të premtuar nga një studio e madhe italiane, që është Titanus Film, dhe mendoj që paralelisht me firmosin për fillimin e rekonstruksionit të, të ish kampit, për të këthyrë në muze, cilë do kërkoj 4 dhe në 5 muaj, sepse nuk është në i si bërmarje dhe që do shumë ko, por duhet bërë mirë, si gjërat të meritojnë të bërë mirë për të këthyrë asaj koha. Neve do në duhet, pasaj bashkë me stafin që të fillojmë përgatitjet për casting, për gjetjen e elementve në film, për gjithë pjesën teknike, për krun, për elementët që nuk janë pak. Por, mbetemi gjithmona të ke pjesë e optimizmit që doja dalim. Pa tjetër, edhe ato që kanë qënë projekte të realizuara në më herët kanë të reguar një, një pun që edhe pse duke dhe vështirë, sepse të këthesh pas në dhe sidomos në ditët e sotme që shumë objekte cilat mund të shërbeni për të demonstruar të kaluar nuk eksistojnë, besoj e vështirëson punën për ju. Por, apra. unë kam dirë si të dyrim të veçantë, këthë nga që unë vi nga një shtrese për së ku kemi qënë tre brezën burg në familja, por, për te i e përsëris, dhe më thëmë, për të ndëruar që ndresën e atyre mira njerëzve që i shkoj rinia për një piesë edhe ngelen brënda televe me gjëmba, ose u vranë duke të nduar të fiton e lirin. Unë e marrë shumë me këtë piesë, dhe më thëmë, kam bërë disa dokumentarë e, për figurat të rëndësishme të ase kojë, dhe filmat, dy filmat janë këthim në vitet të djetë me temat të ndryshme. Njëra ishte për luftën brëndalojt, që që ishte armat mërshme që atere e quonin në mënyrë të qudishme e lavdishme e sigurimit shtetit, e cila në, në drejtimin e e në verogjës goditit të gjithë armikët e klasës, por nuk kurse u asë armikët brënda partisi që e që nda e, por edhe bashkëpuntorët e të titavër. Pra gjithë fabula kjo ishte, një person që i kështë shërbyrë me devotëshmëria të jyrë, duke qënë dhe një nga drejtus dhe lartë të kësaj arme të të mërshme, jerdi radha ti të provonte atë që ju kështë e të tjerve. Filmi i fundit ishte portreti pambaruar një historie vërtet, mbi dashurin në një djali shqiptar me vajzën një diplomati. Edhe kjo, dhe më thënë, ndjeva për, për nevoj që t'i këthejmë dhe të kujtoj ata djemë të asaj kohë të tiranës dikushme të cilët të gudzuan të, të thyën e në to regullet dhe vijat e kuqe të vendosur fort nga regjimi komunist, të dashoron një të huaj pavarësisht se dine se cili do të ishte fundi. Dhe jam i knaqër për njerëzit me cilit kam punuar, për stafin, për aktorët, por mbi gjitha për publikun që e ka mirë pritur dhe jam fatlum një në një farë mënyre që edhe në profesivalin dërkomtarë janë vlerësuar me qmime. Dhe, dhe sigurisht vlerësimi me qmime të regonë shumë po. Nga në tjetër ka patur kritika, kritikat të, të lojt që ndoshta rikëthen plagë që kanë shumë shumë të rënda të të Por të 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 Nuk mund të ngelemi vetëm me atë krimtari të jash zakonshme mm -hmm. të makines të dikushme të propagandës komuniste, A. e cila Euh, flasë paktën për sferën e filmit, por dhe të televizionit, prodhonë të në mënyrë të jashtë zakonshme filma, ku mbi 95% tyr të tyrë janë jashtë zakonisht të ideologizuar, pra janë politikë, janë pamflete. Onë komisari, janë punojës e sigurimit baba që nuk egzistone me në i përjashtim të rralë, nuk e ti nëse ka pasur në i fragment, dhe gjithë kjo pjesë që ishte pjesë e persekutuar, pjesë e qëndrestare, pjesë e të rinjve që gudzonin, të më thonë të bëni njëtën e tyre në në atë trusni dhe në në atë sërujim të jashtë zakonshëm, harrohet. Për këta nuk është folur fare. Merimi me gjëra e përdishme që shumë mirë bëjmë që merimi, por duhet të Do të dim gavit, duhet Në basë, sepse ka temat jashtë zakonshme, ka, ka historitë pa fundme, dhe më thonë që, që mund të, të të ispirojnë edhe të, të tregojnë sepse një piesë e madhe, për mos thonë që gjithë uh, gjith populli ishte një farë mënyre brënda një lojë burgut madhe. Shumë e drejtë. Për që është Republika Populore Socialiste e Shqipërisë. Shumë që duhet tjetë pa tjetër projekte cilat të tregojmë si që ta shpak më parë uh, se nga vim. Ndalemi pak në këto minutat fundit edhe të jeda familjare, do të kuptoj pak më shumë edhe pse uh, vajza është ajo që më shumë ti uh, është lakuar në media, ndoshta uh, edhe më, më e Vajza... Apo më shumë nga politika si ma? Jo, jo, nuk kanë lidhje. Vajza, a është i vogullë, akoma nuk i kanë darë gjërët, por Vajza nuk ka lidhje me, me politikën absolutisht. është duke bërë një master në Bokoni për menagjim për menagjim të, të fashion, të, të luxury, po një formë artë, po, art është në të përdiqmën e saj është batuta gjihe, ka humor, i i nuk i mungon këj kreativiteti, por nuk ka të bëjë, nuk është marrë direkt me, me artin. Nuk është marrë deri në shkollët mesme që i bonde në i gjëkshu brënda aktivitetet të tyre, por nuk kanë lidhi me politikën. janë gjëra, ato do ndegin jetën e tyre dhe ne kemi lënë krisisht lirë, sepse edhe prindit tanë që ishë një tjetër gjenerat, nuk është se na kanë imponuar që të marim këto së drejtim sot cili ka shkura aty ku ndihesh më mirë kush ka qenë më afër me, me fëmijët nisem për këtë pyetje më shumë edhe nga angazhimet që mund këtë pautur, uh, majlinda, këtë të ketë patur Majlinda për shkak të politikës kemi qenë të dy vazhdojmë të jemi të dy Në vitet e fundit, duke qënë që pozicionit që ka i me shogjë është i qik shumë në levizje, por me sënë gjash zakonisht, ja marë unë i qik ma afer, kam qëndruar unë ma afer me to, edhe për arsujen se ne filmit fatkesisht gjerojmë njerë në kaj vjet, deri sa të gjesh temën, deri sa të mundësosh bugjetin, deri sa të gjesh bashkëprodhusit e tjerë tjerë, nuk është e, e kolajshme, kështu i duhet një periudh, transitore, si tu dhe në këtë periudhë më ka qëlluar që, që t'jemë unë ma afer familjes, por jemi në sintoni të dy me, mm -hmm. me fmi, do më thonë që janë gjëja më më e mirë që kemi. Ka të shka që do kështë të bërë në ndryshe, ndoshtë edhe me Majlinë për, për shkak të mënyrë se si mund të këtë ndryrë në, në familje, ndoshtë edhe në, në kohën që kaloni me njëri tjetër në politika? Në momentin që ka hyrë politika? Po, A... nuk e di, ne i kemi marë gjërat me pasion, kemi besuar të dy të gjërat që kemi bërë, këshu që në base, në base duesh ishin parë dhe më thënë masëm, por me gjithëse dhe gjithëse dhe nuk kemi në i pishman lëkë. Basë e karierës e akademike cilë kishtë e filluar të eshte mirë në 2005 dhe në 2005-ën, ishte në atë periud doktore shkencëve e lauruar në Itali, me doktoratur në Urbino, në Universitetin e Urbinës, pas të ju thirë në politikë, besoj e mori me pasionë, pësoj situashe e curin e saj dhe i nivellet të larta, pastaj taj goditjen brëndaloj e gjithë këto gjyra që politika, por jo vëtën politika i ka pjesë të saj. Shui nga këto kemi mësuar shumë mm -hmm. dhe jemi munduar të, të ripozicionohemi për të parë atë që mund të bëjmë më mirë dhe për më tepër që mund të i dhe njerëzve më mirë. Unë ju falem shumë që ishti në vizionin e pazitës dhe ju rëjshëm sukses edhe në këto projekte në vijim. Falem edhe në këto projekte në Ne kemi ardhë këtu në fund të vizionit të pasdites, në si gjithmonë në rritakojmë i sërish nesër në 17.50, që me vizion Plus.